Jemi sërish në një katë më lartë dhe unë tani largohem nga studios, është e kotë të flasë dhe të bisedoj me njëri që ka ardhur kështu. Kevina është me mua, a mund të çosh pak të shohim gjithë asetin kombëtar që ti ke sjellë në program sot? Është... Urdhro! Një aset kombëtar që tani më është edhe në një katë më lartë, faleminderit shumë. U mundove shumë që erdhe kaq... kaq mashallah apo jo? Në fakt, jo dhe shumë, me që madre natura, si thuhet, shqip. Nëna natyrë t'i ka dhënë të gjitha. Nëna natyrë sjellur mirë me mua, ka qenë relaksuar. Kënaqësi që je në programin tim, në shpinë time. Gjithashtu dhe për mua. Kam besim që do kënaqemi, për 1 milion arsye, se ke shumë portalet merren me ty, je në programin i cili ndiqet mjaft, Ermali duket që të don, po edhe ti duket që je rehat, je më rehat tani më në atë program? Po, tani jam ambientuar, le të themi, dhe me kamera, sepse fillimisht ka qenë shumë e tjerë, por tani jam shumë okej, ndjem shumë mirë, shkoj në punë me shumë qef. Si ka qenë ai sikleti i fillimit, kur ti more vesh që do ishe me Ermalin, do ishe në një program që e shohin të gjithë? Nuk kam menduar ndo njëherë që do punoj në Shqipëri. Reza ka jetuar shumë vite në Itali, rreth afër, sa vite? 17. Kështu që se voj, po se më pari një italiano të kësë programa. No, dhe portalet, jemi në Shqipëri dhe direkt do fillojmë pastaj. Pse, o bo kjo! Pavarësisht se ndjekin më shumë televizion italian, i din më mirë se unë, uomin e donë, që farë janë këto. Por ti nuk shkove te uomin e donë, erdhe te, jo, te mamaqi. E kishe parë ti mamaqin, të pëlqen ai kështu nga televizori? Po, e kam parë dhe më përpara, e kam ndjekur, më ka pëlqyer gjithmonë. Ermali është një aktor shumë i mirë. E thua këtë se paguash nga Ermali, jo, apo se të pëlqen vërtet? Jo, nuk e them, sepse realisht më pëlqen dhe realisht them kur më është kërkuar që të vinë në Zing, se kam menduar dy herë. Po t'ishte diku tjetër, më është kërkuar dhe në vënde tjera, e kam qënë pak si... E dyshusa, skeptike. Po më thua që s'ka qenë oferta e parë për të qenë ti pjesë e televizionit, ke pasur gjatë sa e kohe... Kam pasur, po, më është kërkuar dhe në një televizion tjetër, që t'jem pjesë e televizionit. Por e kam shtyrë dhe themi gjithmonë, ja, të shohim. Ti mendohesh dy herë për pagesën, mendohesh për natyrën e programit, për çfarë mendohet? Fillimisht mendohem për faktin që do largohem nga, si që jam larguar nga familja ime, dhe jam komplet vetëm këtu. Pastaj edhe pjesa tjetër, sepse normalisht atje me modeling, pagat janë të mira, nuk është se, plus unë jam modele, kështu jam fit, dhe shooting, paguin shumë mirë. Ka shumë kontraste, modelet e Tiranës flasin në ajer se nuk e kam provuar, por ti je rritur në Itali dhe ke pasur dhe eksperienca atje. Modelingu... Të vjen për të qeshur me pagesat në Tiranë, me mënyrën si trajtohen vajzat. Dice shpuna, që Milano e shuhet është një ndër vëndët më të rëndë në qyteti modës, dhe normalisht ka pafundësi shumë modele, ka agjensi modelingu që janë shumë të famshme, ka dhe agjensi që në base nuk janë të famshme, por kanë shumë punë në freelance, dhe siç realisht është modelingu në Itali, në Shqipëri nuk ekziston. Që do thoi që ti do shkosh në casting, kemi mbi 100 goca, që presim një vënd pune, mund punosh një herë muaj, mund punosh gjithë muajnë, mund bësh dy punë vit, pas taj tja ranqi, e kupton? Kush është puna që e më krenare në modeling në Itali, që ke thënë Kevin, bravo? Faktikisht, në Itali nuk është se kam bërë gjërat më vajë, le të themi, se shumë dhe në Itali preferohen më shumë Milano, gocat shumë të dopta, sepse normalisht të brendet e mdhaja i duan këshu. Ndërsa kam qenë në Turqi 3 muaj dhe kam bërë Versace në të mdeni mash. Bërë një reklam, po s'ka problem pare. Sorry. Se bëj shaka. Je paguar mirë? Kam qenë mash, jam paguar shumë mirë. Pagë shumë e madhe. Mija që ta bëjmë pak... Kam kaluar 2 muaj me të pakjesë. Që ta kuptojmë pak, nëse vajzat tu thonë 50-100.000 lek për një... No. Jo? Jo. Do me thëmë, për Kevinë flasim 2.000, 3.000 euro, 4.000 euro? Pa, në të Versace është në 10.000 dolar për një ditë puna. Me vërte? Pa. Jo po thoni ju, jo po Kevina, jo po, hë? Pa, pa. Me kej bën pushimet ti, ajo? Ti qajnë alin Kevinas. Kush a paguan pushimet? Kush është ai Laçiani që a paguan? Me thëmë drejtë realisht nuk i kuptoj. Tani ka marrë një makinë dhe... Gjithë, kush ta bleu makinë jotja është, e keme qëra, pse bën një gjithë të pyjtje, nuk e kuptoj, nuk mund të punoj një femër dhe tjetë jo, e pavarur. Një femër në Shqipëri mund të punoj, Kevin, po të thashë, një femër modele në Shqipëri mund të paguat 100.000 lekë dhe nuk ble Range Roverin që ke ti.
në këtë kontekst është edhe pak absurditet. Okej, okay, okej. Okay. Po gjithsesi Shqipëria ka me të vërtetë realisht shumë vajza të bukura. Po sigurisht, sigurisht një nga ato edhe ti Ina, nuk do shkojmë te fotot e Xingut, sa më që e nisëm me modelingun, më nisi Kevina disa foto që mu duken edhe të hershme, mbasën ato të parat që ti ke bër foto sesione në Milano apo në Turqi. Të kanë ngacmuar ty seksualisht, se diskutimi më në gjithë botën për vajzat që ngacmohen seksualisht. Dhe them drejt për tani akoma jo, dhe kur dëgjoj kështu më duket vetëm një herë, po pse? Po mu pse s'më ka gëcuar kur? Hiqe çik spiti se pas kemi muhabet tani. Asnjëherë nuk më ka ndodhur realisht. Ta ka qefje të ngacmojnë, ë? Jo, nuk tani në atë pikë jo, sepse asnjë femër nuk do ndjejnë siklet normalisht, por unë deri tani nuk kam pasur kur probleme. Ti mendon që janë lajme të stisura për të dëmtuar drejtuesit e kompanive? Janë meshkujt apo femrat që provokojnë? Ty do duket se ju e teproni? Femra provokon, normalisht që femra provokon shumë. Edhe shpesh mund ta bëjë edhe pa vetdije, thjesht e ka nga natyra që është provokuese, por në shumicën e rasteve provokojnë sepse ja u ka qefi. Kevina ku ka provokuar për të marrë një ofertë, një propozim, një projekt? Unë si provokon Kevina? Unë gjërë tani akoma s'kam provokuar, kur të arri momenti, do e bëj publike. Nëse të ngacmon të Erman Mamaqi për shëmbull, të thoshte që ti do bësh verina e programit, por ne duhet kalojmë një fundjavë bashkë. Nuk do ndollë të kur nga Ermali diçka tjilë. Nëse do të ndollë të, apo se me ndonë fare? Nëse do ndollë të, unë zdo isha në Xing. Shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Tani shojm pak këto fotot, mamaq të përshëndesim. Si mora se ke ngacmuar Kevinën, ke gjithë të kocë. Gjithë të kocë, por ka një bën humor me gjithë botën, që duam fort të gjithë edhe i përshëndesim. Edhe të përshëndes. Na të modelingu, na kuptohet edhe shaka edhe humori. Nëse se ngacmon ti Ermal, mund ta ngac Ermal po Ermal, mund të ngacmoj unë deri në fund të emisionit, kështu që jemi okay. Ktu je në fillimet e rrugëtimit tënd si modele? Po, kam qenë vetëm 14 vjeç, është el buk. Okay. Fotografiko e pare që kam bërë, që shumë e vockel. Ti gris fotot e para të mërzisin, apo je kenare për çdo lloj foto që ke bërë? Jo, jo, më pëlqejnë gjitha. Këtu nuk kemi më 14 vjeç, këtu jemi... Të kam bërë, i kam falni, e kam bërë para një muaj në Kosovë, nga një gocë, është një fotografi shumë e mirë, më pëlqejnë shumë efektet, ngjyrat, është shumë natural. Si të duket publiku i Kosovës, se ndjen ti dashamirësinë edhe nga publiku i Kosovës, apo? Pa. Ja, këtu më duke mua sikur kisha abuzuar çik me Photoshopin. Po bëhem unë i keq tani sepse faleminderit Ina, po bëhem unë shumë i keq sepse thonë që ti abuzon me Photoshopin. Si përgjigjesh këtyre komentuesve që shkojnë edhe në portale ajo, sla foto pa bërë Photoshop. Atëherë thëm diçka, mirë që e the sepse dua ta theksoj këtë gjë. Bëhuni gati, ulen dritat. Unë tashmë jam një personazh publik, punoj në një televizion. Edhe është normale që unë ca foto dhe modifikoj, për derisa ka goca që thjesht shkojnë në shkollë ose bëjnë një punë shumë të thjesht edhe modifikojnë fotot. Kështu që është normale që unë do kem një Instagram të kuruar dhe nuk do dal kështu. Aqua sapone. Aqua sapone dhe mund dalë, nuk e kam problem, pa. Dhe e kam bërë gjithë storyt e mia në aqua sapone. A, në foto thua, nuk mund të dalë. Është normale, sepse aji është fotograf dhe do bëjë kontrast e ngjyrash. Dhe përsa i përket Photoshop, tek ajo foto është ndryshuar edhe ngjyra e outfitit. Që ta dini që është përdorë Photoshop. Komentuesit kur ta përmendin e pasere, i bën blok, i fshi, nishan. Unë faktikisht bëj blok atyre që egzagjerojnë me komente shumë të pista. Që kush prekin, të ka mërzitur, Kevin? Që prekin familjen, sepse edhe unë jam një person si ata, kam djenja, kam një familje që dua shumë. Ja familja, hajde japim qik, ma e pak telefonën kush është. Është babim. Ah, e përshëndesim babin tënë. Mund t'ja hapim? Se do mbëje urimet për ditëlindjen. Po, se Kevina sot ka ditëlindjen! Edhe 100, edhe 100. Faleminderit, ja, se do flasim për. Babi të mire e pasere në telefon, ke prindër që të monitorojnë? Jo, jam shumë e lidhur me familjen time dhe fatmirësisht më kanë kuptuar gjithmonë dhe më kanë lënë hapësirën e duhur në momentin e duhur. Dhe mbasi edhe ky është shkaku që unë nuk kam abuzuar me gjëra dhe nuk kam kaluar në ekstreme, le të themi. Kështu që i përshëndes shumë dhe
I dua shumë. I përshëndes edhe unë, se me siguri do e ndjekin nga Italia, emisioni është në YouTube, po me qishim të komentet negative dhe thej që me prekem kur me përmëndin familjen. Ata e pasere, lezojnë pashtu komente, motra kanë këtë ndjesin, ngarkojnë dhe ata? Fillimisht, po, babi unë kur u bë dalja ime parë në Zing, mm-hmm. që ishte vërtet wow. Wow. Që tani zyrtarisht i isha, po sishe me mbathje? Isha me mbathje, sepse... Tani pyetja për sot është je apo si me sytjena? Jam pas sytjena. Sot është pas sytjena. Tani është normalisht në të fashë orare dhe sikur unë të doja të dilja pa të brëndshme, nuk është e mundur. E dim gjithë këtë gjë dhe shumë e thjeshtë për të kuptuar. Por gjithsesi, ognuno po pensare quello che vuole. Po ishte edhe një lloj marketingu shumë e mirë. Kam përshtypjen për startin tënd ishte një gjë bombastike. Po, dhe po thoja që babi im fillimisht ishte mërzitur te masë shumë sepse normalisht shohësh komente, lloj-lloj komentesh nga lloj-lloj njerëzish për fëmijën tënd është të rënd, duke e njohur shumë mirë fëmijën tënd dhe duke ditur shumë mirë se çfarë objektive ka një dhe si ka ecur një jetë, e kupton? Por gjithsesi koha e vlerësimin e duhur personi dhe pastaj tani kanë ndryshuar, më një kanë filluar të më duan. Ja, u bësh edhe 100, mirë se na erdhe. Faleminderit. Faleminderit që ke ardhur edhe e parë Çipeta në programin tim. Ne shkëputet tani dhe vim prapë me Kevinën. Dyqeshar. Kevina në Zing. Për ta mbyllur këtë episodin e Zing, kemi disa foto nga momenti i saj kur ajo shfaqet. Në pyetjet provokative që janë të gjitha në një skenar, apo ka edhe Kevina dorën e saj? Tërë para ca kohësh, kanë qenë dhe në skenar, tani ndonjëherë i ndryshoj dhe vetë, por mali ma nxjerr bojën gjithmonë. Edhe e bën publike që unë kam ndryshuar pyetjen siç ka ndodhur dhe te Karjani. Që unë bëra një pyetje tjetër për një tjetër, dhe më thamë, jo, duhet bëje këtë, pse bën si çdo veti? Edhe unë pastaj u detyrova që flisja. Po shumë pak njerëz e kuptojnë që ti je në rol, edhe thonë o bobo sa bjonde kjo. E dëgjon shpesh të o bobo sa bjonde kjo? Pa pa, shumë bjonde. Uroj që gjitha bjonde të jenë si unë. Nga truri. Paqja në botë për bjondet. Me Rashelin, si kishte Rasheli? Rasheli ato gjërat të pasme të veta. Atë Rasheli është shumë bukuroshe. Aha. Dhe unë e prejka Rashelin dhe Rasheli është si që ka bërë mami vetë. Pra, ti përmpua që b*** të Rashelit ishin b*** të Rashelit. Po, plus Rasheli me sa di unë është marrë dhe me sport, shu që goja të ligas. Këtë momenti ku ju të akua të komentua shumë, sepse ti po zëvëndsoje një Velin, një vajzë e cila ishte shumë e komentuar, shumë e ndjekur, edhe njërzit me nduan që në basë edhe të këtu do t'i pëtë pak siklet. Ti e me ndove këtë që po zëvëndson një vajzë shumë të ndjekur? Më thënë drejten... Me zgocave besoj, ke pasë që ka të Inatin kështu? Jo, prit, jo, Inat s'ka pasur kur ndaj Rashelit, por në fillit, du më thënë ati që jemi takuar, isha i qikë shusi në ansja, sepse normalisht një është një person që publiku gjatë gjithë kohës ka komentuar, ose duke bërë këshu kush është më mirë, po, komentet në një moment që unë me Rashelin nuk kam fare lidhje, unë jam bjonde, Rashelin është zëshkane. Ju nuk u zot prej flokësh në grim, absolutisht, në klan. Absolutisht, absolutisht, ja, kur. E ke menduar në një ta rash Rashelin, apo ja? Ja. Jo, pëse të darra Rashelin? Si të rreti me qëra pjalla? Unë si ra unë, si ra me grushta, nuk merem fare nga flokët. Por nuk është rast të Rashelin, sepse Rashelin s'ka bërë asë gjë dhe i urojnë gjithat mira. Me shaka e përshëndesin Rashelin, po rreti, ke raur ndo një femër ose mashkull një të në tënde? Po, po, kam raur, ku kam që me vockël. Me vockël, se tani jo, e? Jo, tani jo. E di shka tha në make-up, po ma bëri për borë, gjithë e në putu pak të makina ime. Qëfar ndodhë në makinën tënde nëse vjen një femër që të ka bërë për borë? Mos komentojmë këtu fare, sepse pastaj do mri njerëzit larë. Ose do mrahin. Po, do të akmen brasht. Tani, bëjmë pak situatën hot, dhe me që ke Kevina bëhet e shkathot atjeve njerëzit në siklet, do të bëj unë një pyetësor, pyetet e Kevinës për Kevinën. Pa. Për shëmbull, Kevina, qëfar të punon ty më mirë në krevat? Mu? Po. Mëndja. Aaaa!
shumë ëndra. Po se mendja është gjëja më seksi te njeriu, kështu që. Po shumë ëndra natë. Çfarë nuk e qef ti në krevat? Çfarë nuk kam qef më? Rrobat. Kush duhet të dominojë në shtrat, ti apo partneri? Partneri. Nëse ai përmend gjatë aktit termin e shoqes tënde më të mirë, çfarë ndodh? Asi gjë, filloj prap. Imagino thot Ana, Ana. Jo, Ana, jo. O, Ana. Edhe mund ndodhe kjo. O, Ana. Ana, të tuam shumë. Nanës, shumë. Ana, të tuam shumë na... Na këna gjithmonë. Ma majtë stresin sa e takoj, a thëm gjithmonë. A i duhet tjetë në krevat me ty Luan, bish, apo thjesht njëri? Du tjetë një Luan. Po ti? Unë do e mje Luanesh. Të lodhë ke vina në shtratë, si është ke vina? E lodhshme? Të ja. Streson, të mërzit? Ja, jam shumë... Kot, apo plot? Jam kot. Jam shumë kot. Cigare pas aktit? Po, që janë shumë. Gjumë? Të shumë babi jem këtë që të mbrase. Më jo tani se të gjithë kemi që në moshën tënde, edhe babi ka që në moshën tënde. Ke një, se nga që e pari që petat lutëm, vendosi vetë duar tek pjesa e telit dhe reguloja, që mëson pastaj një mashkull që përqen ke vinën e ekranit, nga afer, kur të një nga afer, do e doj më shumë, apo do të ti jo, ajo ekranit është me mirë? Do më doj më shumë. Më shumë? Pa, sepse do më njohë, do e... Kuptoj e se ti bo vetës reklam. Se qëfarë goce e jam, goce e mirë. Që s'prej ka zgjë në shpi? Ja, a ty po. Në shpi në tate unë më kanë thënë që është si meran bomba, është të merë, rëmuj. Kush ka dhe kështë? Jo, je punëtore? Jo, kam një zonjë që pastronë, për të pëso nuk kam kohë që të pastrojë. Sa romantik duhet jetë a i ke vina? As fare, s'pëllim fare tipat romantik. Duhet jetë njëri palestruar? Ja. Fare? Normal, nuk pëllqenë ato që janë këshu... Do të pëllqenë të ishe ti vegla e ti e preferuar? Që ta bëje ti fit atë? Ta bëje unë atë fit. Pse jo? Se jo? Se ishte kesh. Mire, lëm këtu atë djalin imaginar që për momentin egziston apo nuk egziston? Nuk do e them. Nuk do e thua, shë? Ja. Disa zëra thonë që e ke një djalë, a i të paguan ultimet, a i të qonja shtetit. Pa, pa. Jo, e? Pa. Jo, apo po? Po, mo si që duan këta. Si që duan. Unë faktikish kam utuar dhe për para. Aha, kështu që? Kam dhe një familje që jeton mirë, kështu që nuk ka... Mendoni qëfar të doni. Unë do vazhdoj jetën time. Po, kjo bota televizive shqiptare mes femrave është një konkurencë e fortë. Si të duken vajzat konkurente në ekran? Dhe gjo... Nuk duat të të gjoj. Si që ta është dhe më për para, ka shumë gocat bukura në ekran, por unë kam diqka që unë nuk ndjej fare gjelozi me të ndrejtë në daj një femre, si që ta është dhe më për para në guardarobë, se këtë nuk e se... Do të dalësh e mirë ti tani? Të panarat minëzore, po këtë se te... Do të dalësh e mirë ti tani? Jo, nuk do të dalë e mirë, si është... Unë jam një person që më pëlqen që të punoj shumë e vetën time, më pëlqen të një... Kur shoh një gocë bukur dhe komplimentojnë, për qenë goca që kanë objektive në jetë dhe punojnë për atë çka duan të bëjnë, dhe shpesh herë ka ndodhur dhe që kam marrë spunto, si thuhet shqip. Po, po, referim, i ke marrë referim. Kam marrë referim dhe nuk kam pse, sepse momentin që unë do ndjej gjelozin dhe një femër tjetër, do më bas shumë gjëra. Ti thua që ahë, si kur ta beja unë këtë programin, do e qaja, kur shikon programet e tjera? Ja, nuk e kam fare. Unë them, a, atë më se vitin tjetër do ike kjo dhe shkoj unë. Vëndin e kujtë dojë të zje, për shumë bu? Të snjerë. Të Luanës, Marinës? Ja, nuk i kam ato kompetencë. Fare, o? Ja. Emisionet sportive të përqit? Janë shumë lërë. Eduard, ndohë të qëfar të thotë kur të shikon në ekran? Eduard, ti... Eduard nga mikrofoni se po bëjnë namë, ne ke përflasur ai shumë. Më fali, kërkojnë ndjesë. Na ke mbuluar dhe asetet. Eduard, ndohë të kur të shikon në ekran? Më komplimenton, normalisht, është kushëri imi. Së ka bërë në i mesaj, sa i mbajt për këto batutat e humorit e ti? Ja, koma ja. Tani, këto këtë fundit nga që po meret me piktura, me gjëra, më njës pikturat këshu. Që kur që në WhatsApp, 50 mesaje. E të gjitha të Eduard. Pa. Do po zoje, nuk do për një revis shqiptare? Ja, kur. As njëre? Ja. E mëse 100.000 lek do t'japin prap? Po t'ashi e prap, fix. Për 100.000 lek s'do pozoje ti? Ja, valaj. Valaj jo, as për kauza sociale. 100.000 lek, ja, i zero. Zero. Dëgjo tani, Kevinën. Do bëjmë një loj që ne kemi shumë qef.
Hëse po rritë tërsiklete, asgjë nuk ndolli, asgjë zë ndolli. Këtu janë disa gërma, ne kemi 60 sekonda kohë në dispozicion me gong. Të themi fjalët që fillojnë me këtë gërm. Pa. Kush mbet zhvishet? Ti sot ka ardhur gjaj zhveshur, kështu që je fituesja e lojës, po do e shohim gjatë rrugës. Shpesh. Do e që mikrofon. Ta marun? Pa. Hajde. Do e thuash ti apo unë? Në 60 sekonda njëri pas tjetrit. Me në, nata. Nuli. Ç'është nuli? Niste shte. A, për sa do themi? Deri në 60 sekonda. Nadia. Nishan. Noel. Fitove me emra ti tani? A, vetëm me emra. Fjalë që të duash, okay. Nat. Nuse. Bravo, jo thoni që s'di shqip. Naft. Nuri nuses. Nuse Pashk. Natale. Jo, nuk quhet. E kaloj italisht. Një shtull. Nanush. No. Nune. Nana. E më tani seriosishte? Në. Ninull. Nemo. Në. Nigeri. Nicki Minaj. E më seriosisht? Fitova. 1-0 për Kevinën. Bashdoj, mere... Do zhvishesh ti? Po, do zhvishem në fund, ku shumë bet, pa tjetër. 1-0, ja të regojmë ka. Sa janë të? Së. Inicia. Flavio. Fiq. Faruko. Fakir. Kujdes mikrofoni se na krive. Fustan. Fishkëllim. Fishek zjarë. Fishkëllonj. Ferm. Femër. T'jam këshu. Fjall. Feshkull. Foli. Qa the? Foli. Foli. Fat mirë. Fantazëm. Fat. Fan. Fasule. Futja gotë. E kisha mon, jo vëtash më të bëmë banale. Je gos me namusti, si thua këto pjallë. Fuqi. Fuqi? Fuqi. Se të thëjse unë? Fuqi. A, fuqi i këshu. Yes! 1-1. Ajde. O, kjo ta e që gjithëm se kotë është kjo velin. Ja, vë, velin. Venër. Vena. Vula. Vrim. Vesh. Vesh. Ja, e dija, po nuk do të... Mirë se i bën ti rejua këshu, po mirë me vë, bo s'ka poj. Vjosa. E, kushta që s'di shqip, o? Vë, vani. Volga. Shiko, vrite. Vu. Vull. Vodka. Bëoni gati, qikoni... Te vrima i rivëndja, hë! Vë... Bari... Lesh... Vë... Vërëm... Vë... Varosi... Vreshta! Jo, fitova unë prap, jemi 2-1, tani është momenti final. Kevina zhvishet në program, mere. Jo, nuk zhvishem unë. Ajde, tani kotë. Edhe bukra është sa bje fakt, edhe vrima ja bënë kështu. Alessandro. Më tani kotë. Arush. Arditi. Jo, me ema vetëm kështu, se me ema së baron. Antalja. Amore. Ar. Arka. A pandesit? Aliment. Ambazhur? Ti mamica. A cica. E me kote tani seriosisht? Abuzim. Avion. Aeroplan. Asistente. Amerik. Aparat. Azi.
Aziatik. Yes! Është koha e të vërtetës. Tani, o do zhvishesh o do kërcejmë? Hajt, po ta zbos. Do kërcejmë. Pa. Po që do kërcejmë e tani... Po që do zhvishem unë qëfarë? Po tani kështu është loja, janë zhvishur gjithë, tani ke vina kotë. Ja, mi afton vetëm ke panorama se bëj shaka, mos u zhvish. Mi që u qove, po qove me dhunun, hajt të puth pak. Knejsi që ishe në program. Gjithashtu, faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit që erdhe, faleminderit që je ti. Unë kisha dyshimet e mia që isha aq bjonde sa që njerëzit thonë, por po të doj kjo vajza, jo vetëm që është më shumë se bjonde, por është edhe një dërë bjonde, ta themi kështu? Faleminderit. Emisionin e shikoni në YouTube, e shikoni në Instagram, do të gjitha ndej Kevina, ka lajme pa fund sot për portalet që e duan kaj shumë Kevinën, me asetet e tua e mbyllim programin sot. Se ka mikrofonin. Ju përshëndes, ciao!